Të përshëndes, Sokol, çfarë mund themi në lidhje me këtë ngjarje të rëndë që vjen pas takimit të sotëm të drejtorit të policisë të shtetit me drejtorin e policisë së kryeqytetit? Po, Arber, përshëndetje. Në fakt është një ngjarje e cila ka ndodhur vetëm pak minuta më parë. Kanë mbetur 3 persona të plagosur, njëri prej të cilëve raportohet nga burime policore se ka dëme më të mëdha dhe po merr mjekim intensiv pra pranë spitalit të traumës, teksa autori i ngjarjes, një 40 vjeçar, pasi është konfliktuar pra me 3 personat e plagosur, ka mundur që të largohet, teksa është identifikuar nga ana e policisë dhe është shpallur tashmë në kërkim. Në bëhet me dije se 64 vjeçari, pra Viktor Rapollari, i cili siç theksova më sipër, ka dëmet më të mëdha në për shkak të goditjeve me thikë që janë bërë pra nga ana e autorit të ngjarjes. Mësohet se ka marrë një goditje me thikë në zemër dhe ndodhet në intubim në gjendje të rëndë për jetën, ndërsa nga ana tjetër, sipas burimeve pranë policisë, e lënduar ka mbetur po ashtu edhe vajza e tij 40 vjeçare dhe një shtetas tjetër pra italian. Këto janë ato informacionet paraprake. Pra është dhe një grua e plagosur apo jo? Në mesin e këtyre personave është edhe një grua 40 vjeçare e plagosur, e cila me sa duket pra është vajza e 64 vjeçarit, e cila raportohet se është në gjendje më të mirë shëndetësore, megjithatë po kujdesen pra mjekët bashkë me personin tjetër i cili është një shtetas italian, paktën sipas informacioneve të fundit të cilat pritet që të konfirmohen pra edhe në vijim. Ndërkohë autori i ngjarjes, i cili ka arritur pra që të largohet nga lokal Blini ku ka ndodhur pra edhe ngjarja në fjalë, Elton Mergjyshi, tashmë po punohet për kapjen dhe lokalizimin e tij, teksa patjetër që policia akoma po vijon për të kuptuar hetimet, për të kuptuar se cili ka qenë pra shkaku kryesor që ka çuar në konfliktin i cili ka përfunduar me 3 persona të plagosur. Sokol, për shkaqet ti përmende që ende nuk dihen, nuk janë të qarta, por dyshon diçka policia, çfarë mund të themi pasi është një bilanc i cili është me 3 të plagosur, një vajzë, por edhe një shtetas i huaj. Në fakt paraprakisht dyshohet për një debat pra që kanë patur persona të përfshirë, por është akoma herët për dhënë një verdikt final në lidhje me gjithë dinamikën e mënyrës se si ka ndodhur pra ngjarja, por gjithsesi do të jemi në minutat në vijim për të sqaruar dhe për të kuptuar pra gjithçka çfarë ka ndodhur mes këtyre personave të përfshirë, jo vetëm atyre që janë plagosur, por njëkohësisht edhe autori i ngjarjes, i cili pra ka bërë që të ndjerë thikën dhe të qelloj pra në drejtim të 3 personave të tjerë që kanë qenë pra në shoqërinë e njëri tjetrit. Theksojmë edhe një herë tjetër që 64 vjeçari Viktor Rapollari është në gjendje të rëndë shëndetësore, teksa vjen tjetër pra në intubim dhe po punohet pra nga ana e bluzave të bardha për të patur një stabilizim në lidhje me gjendjen e tij shëndetësore. Sokol, para se të marrësh edhe informacione të tjera më të reja dhe më të freskëta në lidhje me këtë ngjarje, konkretisht në zonën Laprakës ku ka ndodhur? Kemi adresën e saktë, rrugën ose emrin e lokalit? Në fakt është një ngjarje e cila ka ndodhur në afërsi të nuk është shumë larg spitalit të traumës në Laprak, jo më shumë se në një distancë paktën nga distancë ajrore, jo më shumë se 200 apo 300 metrë, por bëhet fjalë për lokal Blinin, ku kanë qenë pra të pranishëm personat të cilët janë përfshirë në konflikt, dhe pa tjetër kanë ndodhur edhe ngjarja e cila ka çuar deri në plagosën e këtyre 3 personave. Pa tjetër që për të patur dinamikën e plot të gjitha sa çfarë ka ndodhur, pritet pra që të asheroj vetë grupi e timori, cili ka mbritur në vendjarje dhe po punon pra për ta patur një version të sakt të gjithë mënyrës e si ka ndodhur. Sigurisht që kamerat e sigurisë në ambientit e lokalit do të ndihmojnë hetuesit për të çuar pra drejtbardhës së ngjarjes, por pse jo, edhe dëshmitar që kanë qenë në lokal, të cilët do të rrëfejnë gjithçka çfarë ka ndodhur. Sokol, të falenderoj për gjithë këto detaje, sapo të ketë edhe të reja, do lidhemi përsëri së bashku. Faleminderit. Ndërkohë na kanë ardhur edhe pamjet nga vendi i ngjarjes, do t'i ndjekim drejt për së drejti në këto momente nga kjo ngjarje rëndë regjistruar në kryeqytet ku janë plagosur 3 persona, ndërsa autori është në kërkim, mendohet që është një 40 vjeçari i cili ka kryer edhe këtë plagosje, ndërsa 64 vjeçari i cili është i plagosur ndodhet në gjendje të rëndë për shëndetin, është në intubim, ka marrë goditje me thikë në zonën e zemrës.
Ndërsa mes të plagosurve është edhe një shtetës italian, por edhe një vajzë e cila mendohet që është vajza e 64 vjeçari të plagosur që ka marrë edhe thikën në zemër dhe ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore, ndërsa 40 vjeçari autori i kësaj plagosie është larguar më njëherë nga vendi i ngjarjes, është në kërkim nga ana policisë. Ky është dhe lokali ku ka ndodhur edhe gjithë ky sherr që ka patur pasoja fatale me 3 persona të plagosur. Lokali në fjalë ndodhet vetëm pak metra larg spitalit të traumës në zonën Laprakës ose si një ndryshe si ish spitali ushtarak dhe më njëherë kanë shkuar në vendin e ngjarjes edhe forcat e policisë duke bërë të mundur edhe rrethimin e zonës, ndërsa 64 vjeçari Viktor Rapollari mësohet se ka marrë një goditje me thikë në zemër dhe ndodhet në spital në gjendje të rëndë për jetën. Ndërsa autori është Elton Mërgjyshi. Autori është Elton Mërgjyshi, i cili është shpallur në kërkim nga policia dhe është duke u kërkuar, është larguar më njëherë nga vendi i ngjarjes, është 40 vjeçar dhe ka goditur me thikë, siç e tham, 64 vjeçarin Viktor Rapollari, duke lënë atë të plagosur në gjendje të rëndë për jetën. Është plagosur dhe një shtetas italian, por edhe e bia e 64 vjeçarit, e cila ndodhet jashtë rrezikut për jetën, edhe shtetasi italian, emri të cilit ende nuk dihet, mendohet që është jashtë rrezikut për jetën. Ndërsa autori Elton Mërgjyshi, 40 vjeçar, është larguar më njëherë nga vendi i ngjarjes dhe është shpallur në kërkim nga ana e policisë, e cila ka rrethuar lokalin ku ka ndodhur kjo ngjarje dhe po kërkon autorin e dyshuar të kësaj plagosje me 3 persona që ndodhen në spital, njëri prej të cilëve në gjendje të rëndë shëndetësore si pasojë e plagëve të marra nga thika, ku i ka prekur edhe organin e zemrës.